Një draft statuti asociacionit të komunave me shumicë serbe publikuar nga ish kryeinspektori i AKI-s, Burim Ramadani, kanë gjallur diskutimet mbi mundësinë që i njëjti të jetë propozimi BE-s. Qeveria e Kosovës nuk e ka mohuar as pohuar nëse ky draft statut është i njëjti me draftin e BE-s. Zëdhënësi i qeverisë për Parim Kryeziu, tha se si qeveri e kanë të pamundur të komentojnë mbi vërtetësinë e secili dokument që publikohet. Javëve dhe ditëve të fundit kanë qarkulluar në publik tekste të ndryshme të cilat janë raportuar si draftet e propozimit evropian-amerikan, si ekzekutive kemi të pamundur që të komentojmë për vërtetësinë e secilit prej tyre. Megjithëse, për sa na takon neve, drafti i propozuar nga Gjermania, Franca, Italia, BE-ja dhe SBA-ja tashmë do të duhet të ishte publik. Ne do të respektojmë konfidencialitetin e tij, sipas kërkesave së shteteve sponsorizuese, tha Kryeziu. Edhe Bashkimi Evropian ka refuzuar ta konfirmojë apo demantojë këtë draft statut të asociacionit.